Nëse ka diçka që vërtet e ka transformuar jetën time, ajo është një gjë shumë e vogël. Ama, ajo gjëja e vogël ka gjithë jetën tuaj në dorë. Mendja. Ndoshta ju e keni lexuar librin Mos e lër mendjen të ikë dhe falat i librit, unë kam krijuar një formulë që është shumë e rëndësishme që ti ta dish. Më ndiq dhe unë do të ndaj me ju 6 sekrete se si ju të arrini gjithçka që doni, ashtu siç e kam arritur për vete. Gjëja e parë që ju duhet ta dini, në fakt duhet ta dini, por unë po ja kujtoj, është që është shumë e rëndësishme që ju të planifikoni ditën. Nëse ju nuk keni bërë një plan se çfarë do bëni, ku do shkoni, çfarë doni të arrini, si mendoni që gjërat mund të vinë vetë. Prandaj, në mënyrë që ju të planifikoni sa më mirë ditën, duhet nisni me një mëngjes të mirë fill, që në fakt ai mëngjes do të fillojë që në dark. Pra, në dark ju downloadoni të gjithë programin e asaj gjës që doni që të ndodhë të nesërmen. Dhe të nesërmen në mëngjes, çojeni dhe uleni përpara kompjuterit ose me një blok shënimesh dhe shënoni çdo gjë që ju doni të arrini. Ja të supozojmë që keni shënuar 3 gjëra kryesore që doni të arrini. Nga ato 3, ndoshta do bëni 2. Po si kur ta shtojmë listën dhe ju të shënoni 10 gjëra që ju doni të arrini brenda ditës. Dhe ta zëm që nuk i bëni 10, po të paktën të bëni 7, të bëni 8. Dhe fokusoni, gjatë gjithë kohës i lexoni, çfarë kam bërë deri tani? E kam arritur atë që doja dhe bëni një tik. Done. Prandaj, nga momenti që ju filloni ta praktikoni dhe ta përsërisni këtë çdo ditë, do të filloni të kuptoni që ky është hapi i parë që do t'ju çojë eksakt aty ku doni. Por sigurisht, më ndiqni në hapin e dytë dhe do të shikoni se si gjërat do ndryshojnë në jetën tuaj. Okej, jemi në rregull me hapin e parë. Ta zëm që ju e keni bërë perfect listë, keni bërë 10 hapa ku doni të shkoni. Por, përpara se ju të dini se ku do shkoni dhe përpara se të merrni këtë iniciativë, duhet të bëni një vlerësim të situatës ku ndodheni, se pa ditur se ku jeni, ku do të dini se ku do shkoni? Prandaj duhet krijoni një hartë. Dhe për të krijuar këtë hartë, ti duhet të bësh objektivat e tua. Pra, objektivat duhet të jenë shumë të qarta, po aq të qarta sa ti ta kesh atë pikturën brenda mendjes tënde, kështu crystal clear. Çfarë dua të them me këto? E para, është shumë e rëndësishme që ti të kuptosh që çdo gjë që ndodh këtu del jashtë, dhe pa ndodhur këtu asgjë nuk del për jashtë. Prandaj, çdo gjë që ti po jeton në jetën tënde tani është pasqyrimi i asaj çfarë po ndodh brenda teje. Pra, ulu ashtu siç ke shkruar të gjithë listën e gjërave që do të bësh gjatë ditës, ulu dhe shkruaj një vision board, ulu dhe shkruaj të gjithë listën e gjërave që do të arrish në jetën tënde. Sepse, siç themi, siç bën një gjë, e bën çdo gjë. Pra, fillo dhe krijo zakonin tënd të suksesit. Dhe si e krijon atë zakon të suksesit? Duke i shkruar dhe planifikuar gjërat, sepse ndryshe gjërat nuk mund të ndodhin vetë. Dhe përveç se kësaj, është shumë e rëndësishme që ti të fillosh të punosh smart, jo hard. A e ke vënë re që shumë veta të duket që ndoshta nuk po punojnë dash shumë, po kanë pasur fat? Pse disa njerëz kanë fat dhe disa të tjerë nuk kanë fat? Të krijosh fatin është shumë e rëndësishme. Dhe si e krijon fatin është duke planifikuar eksakt hap pas hapi çfarë ti ke dëshirë të bësh në jetë. Po bëj një plan, se ndryshe ajo gjëja nuk mund të ndodhë pa pritur, pa kujtuar. Mbaj mend kur unë isha ftuar për të folur në një gjë shumë të rëndësishme që ishte pjesë e një filmi të madh. Dhe njëra nga kolegët e mia u çudit, tha: "Ua, ta, pse unë nuk jam këtu?" Dhe di cila ishte përgjigja? Po mirë, nuk është fajim që ti nuk e kishe planifikuar të vije këtu. Në mënyrë që ti të shkosh dikë, ta zëm do të shkosh në Amerikë, duhet të aplikosh, të marrësh vizën, të prezësh biletën e avionit, të marrësh taksi, të shkosh në aeroport, të kalosh çdo gjë që të duhet dhe të mbërrish atje. Po vdesa të mbërrish atje, të bësh një plan. Pra, nëse dikush ju pyet, po si arrite deri këtu? Pse nuk jam unë? Thosh, po nuk është fajim që ti nuk e ke kërkuar, nuk e ke planifikuar. Dhe mos fajsoni askën. Nëse nuk jeni aty ku jeni, pyet veten, a kisha bërë plane unë për qënë këtu?
Nëse përgjigja është jo, atëherë shumë e thjesht, filloni dhe bëni plane. Nëse është përgjigja po, atëherë, a i keni bërë planet mirë? Si i bëni planet mirë? Tick the list, shko tek hapi i parë që sapo ndava, bëj veprimet shumë mirë, në mbrëmje planifiko mëngjesin, në mëngjes planifiko ditën dhe do të shikoni se si jeta juaj do fillojë të ndryshojë. Sekreti numër 3. Basi keni bërë hapin e parë dhe të dytë, në fakt nuk është mjaftueshëm, por çfarë ndodh? Shpesh herë njerëzit e provojnë dhe gjërat nuk janë aq të lehta në fillim, sepse derisa ta krijosh ti zakonin e suksesit, do të duhet punë, do të duhet konsistencë, do të duhet këmbgulje, do të duhet gjatë gjithë kohës të insistosh për të arritur atë që do. Por si mund ta bësh këtë proces më të lehtë? Do të ndaj me ty një sekret që nëse aplikon ta garantoj që do shohësh rezultate katastrofike. Është diçka që quhet affirmation. Ju duhet të gjeni çfarë është diçka që rezonon me qëllimin tuaj, me objektivat tuaja. Dhe nëse vazhdoni dhe kërkoni, ju papritur do të shikoni se si ajo gjëja do t'ju gjej vetë. Pra, nëse ti je duke rezonuar eksakt me qëllimet, me objektivat dhe i duke bërë përpjekjet e tua, e di çfarë ndodh? Çdo gjë që ti ke qenë duke kërkuar, pa pritur, pa kujtuar, vjen dhe të gjen vetë. Ti je një ditë të bukur ulur aty dhe pup, të vjen ajo ideja $1,000,000. Dhe e di se si të vjen kjo? Kur ti e ke provuar e provuar disa herë, dhe në fakt, çdo gjë reziston, ke parasysh sepse nuk vjen me aq lehtësi, kur ndonjëherë është një zë i vogël që të tingëllon këtu, po kush je ti? Po kush mendon që do bëhesh? Po e mban mend veten se si ke qenë në katunar apo katunare fshati, diske dita si gjë, apo këto zërat e vegjël të njerëzve që ndryshe quhen psikovampir, do vinë gjatë gjithë kohës dhe t'ju kujtojnë që mos u lodh, nuk ka për të hecur. E di çfarë bëni? Ndryshe anglezët thon get rid of it, e di si hiqni qafe të mini zërat e vegjël. Çdo rast që ky zëri vjen dhe përpiqet të thotë, të sabotojë, të thotë diçka që në fakt nuk është e vërtetë, ti si e nxjerr për jashtë? Me një affirmation. Tani, nëse ju doni një affirmation që është $1,000,000 affirmation, unë këto i ndaj te kursi që kam përgatitur, por prap, edhe pa dashur, edhe pa pasur nevojë të gjeni kursin, unë dua të ndaj diçka që është shumë e rëndësishme me ju. Shkoni dhe gjeni afirmimin tuaj. Dhe afirmimi mund t'jetë dhe një lutje, mund t'jetë dhe një mantra, mund t'jetë dhe diçka që ti e ndjen që ti je fuqi kure përsërit, kure ndjen. Por, sigurisht që nuk ka limit. Dhe ju, nëse doni t'i kaloni këto limite, dhe doni me pa tjetër e keni ndarmoni që doni t'keni sukses në jetë, ka aq shumë opcione. Një nga opcionet është që të klikoni të ky link më poshtë dhe të vini dhe të gjeni exact çfarë ju doni. Kursin me 6 module, që është gjithë çfarë ju keni nevojë në këtë moment. Por, pa mirak, do kalojmë tek sekreti tjetër dhe ju do mësoni prapë shumë gjëra derisa ju të shkoni te kursi. Ne si qenie njerëzore, po sidomos shqiptarët janë shumë të famshëm për t'u ankuar. Po nuk kam këtë, e nuk kam atë, e po s'kam pasur mundësi, fajsojmë të tjerët. Po ju them një super sekret. It really works, funksionon në mënyrë perfekte. Nëse ju mësoni se si të praktikoni gratitude, ndryshe quhet mirënjohje, do të shikoni që 50% të halleve tuaja do të zhduken. Sepse është shumë e rëndësishme që në vend të fokusohemi në ato gjëra që nuk kemi, nëse ne fokusohemi në ato gjëra që kemi, atëherë do na vinë më shumë dhe i tërheqemi. Ndoshta keni dëgjuar për ligjin e tërheqjes. Duhet të mësoni se si ta aplikoni ato në mënyrën e duhur. Dhe është shumë e thjeshtë, nuk keni nevojë ta komplikoni. Për shembull, unë sot në mëngjes jam çuar me një super mirënjohje. Faleminderit Zot, Univers, kudo që besoni, që më ke dhënë diellsën. Faleminderit që kam mundësin që unë sot të ulem këtu dhe të relaksohem dhe të qetësohem dhe kam mundësin ta jetoj eksakt atë moment që unë gjithmonë kam dashur. Falendero për ujin, falendero për mjedisin, ambientin, miqt, e di sa shumë edhe sa e gjatë mund të bëhet lista nëse ju uleni që
të gjeni exact çfarë është ajo që duhet jeni mirënjohës në jetë. Mbaj mend kur po punoja si psikologe dhe më vinin njerëz me hallet e tyre. Dhe di çfarë ndodhte? Sigurisht, gjëja e parë që një psikolog pyet një klient kur vjen në studio, në klinik, është për çfarë je këtu? Ku është problemi? Dhe e di çfarë ndodh? Të gjithë hapin listën e problemeve. Kam këtë probleme, kam këtë probleme, kam këtë probleme, kam këtë hall, në rregull. Pastaj pyetja tjetër është, po mirë, a ka ndonjë gjë që shkon në jetën tënde? A ka ndonjë gjë të mirë? A ka ndonjë gjë që ti të jesh mirënjohëse? Dhe tendenca e parë është jo, nuk mbaj mend. Dhe pastaj kur bëjmë një evaluim dhe bëjmë një analizë të situatës, dhe sigurisht disa pyetje të tjera kuptojmë, po mirë, po ti pas ke edhe një vajzë mrekullueshme apo një djalë të mrekullueshëm. Po ti pas ke mbaruar dhe shkollën. Okej. Okay. Po ti pas ke edhe një shtëpi. Super. Pas e qenë në pushim me vjet. Dhe tani po bën plane prap. Okej, okay, super. Dhe je e shëndetshme, je i shumë mirë. Okej, okay, po pas ke bler edhe një makinë, po, shumë mirë, bravo. Po në vend që të fokusoheni, po pse nuk kam shumë miq, fokusohu, po ti i paske 2000, sepse ka raste që edhe vinin edhe thonin, askush nuk më do, askujt nuk i intereson prania ime në këtë botë. Dhe pastaj bëjmë një analizë të situatës dhe kuptojmë, okej, po ti e paske një, po një, po edhe filloni me një. Pra, pse po i sill këta shembuj? Filloni dhe analizoni dhe sillni çdo gjë që ju keni në jetën tuaj. Pra fokusoni në çdo gjë që keni, harrojeni ato që nuk keni. Se ky është problemi, pse njerëzit nuk janë të lumtur. Nuk është për ato që kanë apo për ato që nuk kanë. Është pikërisht për faktin sepse krahasojnë veten me të tjerët. Pra në vend që ju të krahasoni veten me të tjerët dhe të fokusoni për gjëra që nuk keni, fokusoni te gjërat që keni dhe nuk është mjaftueshëm kjo. Të thoni vazhdimisht faleminderit, faleminderit, faleminderit. Çdo ditë, kur zgjoheni në mëngjes, hapni perdet, hapni dritaret dhe falenderoni Zotin, Universin, kudo që ju besoni, për te i vetes, brënda vetes, dhe thoni faleminderit, faleminderit, faleminderit që më zgjove përsëri sot. Faleminderit, faleminderit, faleminderit që unë kam mundësinë të ngrihem në këmbë dhe të kem forcën për të marrë vendimin për të bërë diçka me jetën time, me ditën time. Të gjitha këto falënderime do kthehen në dhurata të paçmuara për ty. Kështu që nëse ti fillon dhe aplikon që sot, nesër në mëngjes, make sure, sigurou që kur çohesh gjëja e parë, mbasi të kesh bërë atë planin në mbrëmje dhe në mëngjes, sa ngrihesh, hap dritaren dhe thuaj faleminderit. Jam shumë mirënjohëse që më ke dhënë një tjetër ditë. Po çfarë do bësh me ditën tënde? Do të mësojmë bashkë. Tony Robbins thot, cilësia e pyetjeve tuaja të regon cilësin e jetës tuaj. Pra, bëni kujdes se çfarë pyetje i bëni vetës tuaj gjdo dit. Ndoshtë do thoni, po si bëj vetës ti me asi dit. Thjesht, filloni dhe observoni mëndjen tuaj, mendimet tuaja. Çfarë mëndja juaj është duke menduar në gjdo minutë të ditës? Studimet thonë që ne mendojmë pothuaj se exact, 95% të mendimeve tona janë të njëjtat mendime që mendojmë çdo ditë. Dhe pastaj ne themi, si mund ta ndryshoj jetën time? Bani pyetjet cilësore. Për shembull, më lini të ndihmoj. Nëse ju i bëni pyetje vetes, po pse jeta ime është kaq e mizon? A di çfarë kur bëni jetën tuaj me këtë gjë, me këtë pyetje? Ju vetëm po e bëni akoma më mizore, po e shkatërroni. Ose një pyetje tjetër që mund t'i bëni vetes, po pse njerëzit nuk më duan? Pse njerëzit janë të këqij me mua? Ju e di çfarë po bëni? Ju thjesht po e zhytni veten në një grop mizore që njerëzit fillojnë dhe ju shohin ju akoma më terrë më zi. Tani si mund të ndryshojmë të dy pyetje? Në vend që themi që po pse njerëzit nuk më duan dhe pse janë të këqij? E di si mund ta ndryshoni pyetjen? Tani. Si mund ta bëj që njerëzit që kam një jetën time të jenë akoma dhe më të mirë. Si mundet, qa duhet të bëj unë, a ka diçka që unë mund të ndryshoj, që këta njerëzit që janë në jetën time të fillojnë edhe të më sillin akoma rezultate më të mira dhe gjëra dhe lumturi dhe kënaqësi që më jep produktivitet në jetë. Pra e shikoni se si ndryshoj pyetja?
Pra vetëm duke ndryshuar këtë pyetje, ju do shikoni se si çdo gjë në atë rrethin tuaj të shoqërisë, të miqësisë, të njerëzve, sepse çdo gjë është e lidhur me njerëzit. Ju do shikoni se çdo gjë fillon të ndryshojë edhe brenda botës tuaj. Sepse duke bërë pyetjet e duhura, atëherë do kuptoni se rruga bëhet më e lehtë. Për shembull, në vend që të thoja, po pse jam në Shqipëri? Okej. Pyetja ime ishte, si mund të iki nga Shqipëria dhe të provoj një botë më të madhe, të eksploroj një botë më të madhe, të takoj më shumë njerëz, të jap vetes më shumë mundësi. Pra e ndryshova pyetjen, sepse gjatë gjithë kohës më përpara pyetjet e mia ishin, po jam në këtë vend, s'ka mundësi, po si linda unë në këtë vend, po si ka mundësi që çdo gjë është kaq e pamundur këtu, kaq e vështirë, që gjërat nuk bëhen në këtë vend. Thjesht ndryshova pyetjen. Okej. Çfarë mund të bëj unë që të ndryshoj? Nga një vend në tjetrin. Dhe di çfarë më bëri tamam të ndryshoj? Kur kuptova që nëse nuk je e dëmtuar aty ku je, atëherë thjesht lëviz, sepse nuk je një pemë. Dhe pikërisht kjo është çfarë unë dua që ti të fillosh të kultivosh në jetën tënde. Tani ky është çelësi magjik. E mbani mend kur e ftoja etem Ramadanin të fliste në takimet e mëdha që organizoja me njerëz dhe studentët? Dhe të gjithë filluan të qeshnin. Sepse kur i bëm një pyetje etem Ramadanit, na tregu pak se si i bëre milionat, si mund t'i bëjmë edhe ne milionat. E di çfarë tha etemi? Shumë e thjeshta. Unë s'bëja si gjitha, thjesht mbyll sytë, tha edhe lekët vinë. Të nesëm në gazetat ishin mbushur, duke qeshur me batutën e hetemit, sepse nuk e besoj njëri. Tani ka ardhur momenti që në fakt doni apo s'doni, ju do ta besoni, sepse siç e shikoni, jo vetëm shqiptarët në Shqipëri, po kudo në botë kanë filluar ta përqafojnë idenë që në fakt nëse do të kërkosh diçka, atë duhet ta gjesh duke mbyllur sytë. Dhe si shikohet më mirë? Çdo gjë që ti dëshiron të shikosh në botë është të mbyllësh sytë dhe shikon brenda vetes në fillim. Prandaj është shumë e rëndësishme që ju të filloni dhe të aplikoni meditimin për çdo gjë që ju keni dëshirë të arrini në jetë. Dhe meditimi nuk është vetëm për të pasur sukses, për të pasur shëndet, për të pasur mirëqenie, për të krijuar marrëdhënie të mira, sepse ti gjen atë harmoninë brenda vetes dhe pa atë harmoni nuk mund të arrish asgjë. Prandaj unë do thoja që në top of everything mbyllni sytë çdo ditë, 20 minuta në mëngjes, 20 minuta në dark, thoni dhe affirmation, bëni dhe planet dhe në momentin që ju vini në atë këndin tuaj, përpiquni të gjeni një kënd që nuk ju shqetëson askush. Ideale është që të jetë i njëjti kënd çdo ditë kur zgjoheni. Dhe çfarë bëni? Dedikojeni 20 minuta vetes tuaj. Gjeni kohën me punë pa punë, biznes pa biznes, ngrihuni 20 minuta më herët dhe nuk i kushton asnjë gjë t'i adhuroni vetes ato 20 minuta. Sigurisht në fillim ndoshta nuk do të jetë aq e thjesht, por siç e tham, në mënyrë që gjërat të ndodhin duhet të përsëriten vazhdimisht dhe ju krijoni zakonin e suksesit. Dhe do të shikoni brenda një kohe shumë të shkurtër kur ju vendosni dorën e majt mbi të djathtën, mbyllni sytë dhe filloni të ndjeni gjithë elektricitetin brenda trupit dhe si fillon të karikohet trupi. Dhe kjo do të thotë që ju do jeni gati për të përballuar çdo vështirësi, çdo sfidë, çdo pengesë, çdo problem. Dhe nëse doni të mësoni se si të shkoni atje sa më shpejt dhe ta aplikoni në këtë gjë në mënyrë të rrufeshme që ju të keni sukses të menjëhershëm, ashtu siç më ndodhi mua, askush nuk do ta besonte që unë një askushi në botë shkoj në një nga qytetet më të mëdha të botës dhe fal këtyre teknikave dhe sekreteve që unë po ndaj me ju dhe që do t'i ndaj me ju në kursin 6 leksione të fuqishme që është në këtë link më poshtë, ju do të shikoni që për një investim fare të vogël, ju nuk do të keni nevojë të merrni avionët apo të udhtoni në përbot siç më është dashur mua dhe të takoni
të paguani gjithë ato lekë për të takuar gjithë të ekspertë që t'ju mësojnë juve gjithë të gjëra, sepse unë I kam bledhur të gjitha sekretet bashkë dhe do t'i ndaj me ju për një gjë, për një investim pare të vogël që ju do bëni tek vetja juaj. Kjo që vërtet shpresoj që t'ju takoj më gjatë dhe të rrim bashkë në anën tjetër, mbasi ju të keni klikuar në këtë link dhe të jeni bërë pjesë e kursit se si të merrni mendjen, të mos I lini të ikë, ta merrni mendjen, ta ripunoni mirë e mirë dhe ta arrini çdo gjë që ju keni dëshirë në jetë. Shikohemi në anën tjetër.